Familja sot me Dende Semi vjen tek ju me këshilla për martesën, për marrëdhënie të forta familjare dhe urtësi biblike për kohët që po jetojmë. Familja sot në Radio 7. Përshëndetje miq të dashur, mirë se po takohemi sërish në programin Familja sot. Ju falenderojmë që na ndihni dhe që bëheni pjesë e programeve të Radio 7 dhe të programit tonë veçanti. Me mua në studio është Den, të cilit i uroj mirëseardhjen dhe e falenderoj për gjithçka që ndan me ne. Përshëndetje Den. Faleminderit. Në këtë seri programesh jemi fokusuar tek ndarja e madhe që Perëndia bën, tek shpërblimi i kësaj ndarjeje dhe tek shenjtëria e Perëndisë. Pyetja ime e parë për Den bazohet tek Gjoni kapitulli 17 vargjet 18 dhe 19 që thon: Sikurse ti më ke dërguar mua në botë, po ashtu unë i kam dërguar ata në botë. Dhe unë për ta po shenjtëroj vetveten, që edhe ata të jenë të shenjtëruar në të vërtetë. Den, a mund na thuar se çfarë realizoi Krishti duke shenjtëruar veten e tij? Cili është mendimi yt për këtë? Yes, let's look at those verses in John 17 verses 18 and 19. Po, le të kthehemi edhe një herë vargjeve nga kapitulli 17, vargjet 18 dhe 19. Sikurse ti më dërgove mua në botë, po ashtu unë i dërgova ata në botë, dhe për ta shenjtëroj vetveten që edhe ata të jenë të shenjtëruar në të vërtetë. Yes, Arta, the recognition of his divine glory. Po, Arta, njohja e lavdisë së tij hyjnore. It came by him sanctifying himself. Erdhi duke qenë se ai u shenjtëroi veten e tij. So he was recognized. Pra ai u njoh. For who he was. Se kush ishte në të vërtetë. By consecrating himself to God's plan. Duke ia shenjtëruar veten e tij planit të Perëndisë. He did God's will. Ai bëri vullnetin e Perëndisë. Not the will of man. Jo vullnetin e njerëzit. Israel as a nation. Izraeli si komb. And his disciples at the beginning. Dhe madje edhe dishepujt e tij në fillim. They wanted an earthly Messiah. Donin një mesia tokësor. And an earthly king. Dhe një mbret tokësor. But if he had only gone that far. Por nëse ai do të shkonte vetëm deri aty. He never would have been glorified. Atëherë nuk do të ishte marrë kurrë lavdi. He had to die. Por i duhet të vdiste. He had to die for our sins. Duhet të vdiste për mëkatet tona. He had to ascend back into glory. Duhet të ngrihej përsëri në lavdi. A departure out of this world. Të largohej nga kjo botë. Sitting down at the Father's right hand. Që të ulej në të djathën e atit të tij. It was a departure from all the limitations of this world. Ishte një largim nga të gjitha kufizimet e kësaj bote. He went from teaching in an earthly temple. Pra nga duke dhënë mësim në një tempull tokësor. The one in Jerusalem. Tek ai në Jeruzalem. To teaching the whole world. Ai shkoi për të dhënë mësim të gjithë botës. From the heavenly one. Nga tempulli i qellor. If we are of this world. Nëse ne jemi nga kjo botë. If we're a part of it. Nëse jemi pjesë e saj. If we're controlled by it. Nëse kontrollohemi prej saj. We're subject to its limitations. Atëherë edhe ne bëhemi pjesë të kufizimeve të saj. The disciples wanted to keep him in Israel. Dishepujt donin ta mbanin atë në Izrael. Lord, you're going away. O Zot, po largohesh. Where will you go? Po ku do shkosh? But he would ascend higher than all the heavens. Por ai do të ngjitej më lart se të gjithë qiejt. Because he sanctified himself. Për shkak se e shenjtëroi veten. To death to in this world. E shenjtëroi që të vdiste në këtë botë. Death to this world. Që të vdiste nga kjo botë. Death to his body. Të vdiste në trupin e tij. The death for sin. Vdekjen për mëkatin. That he might rise again. Në këtë mënyrë pra që të mund të ngrihej përsëri. And so the recognition of who we are. Pra njohja se kush jemi ne. Our divine glory, lavdia jon hyjnore, given by him, që na është dhënë prej tij, only comes to us who are sanctified. Vjen vetëm tek ata prej nesh që janë të shenjtëruar. We can only be sanctified by what he accomplished for us. Ne mund të shenjtërohemi vetëm përmes asaj që ai ka kryer për ne. In Romans 8:12-14. Tek Romakëve 8, kapitulli 8, vargjet 12 deri në 14. We see a picture here. Shohim këtu një tablo. Of what he accomplished for us. Se çfarë realizoi, çfarë kryeu ai për ne. And are walking as sons. Edhe për ecjen ton si bitë e ti. Prandaj vëllezër, jemi debitor jo të mishit që të jetojmë sipas mishit, sepse po të jetoni sipas mishit do të vdisni, por nëse me anë të frymës i vrisni veprat e trupit do të jetoni, sepse të gjithë ata që udhëhiqen nga fryma e Perëndis janë bitë e Perëndis. So now we don't have any obligation. Pra tani ne nuk kemi më detyrim. We're not debtors anymore. Nuk kemi më borxhlinj. To live for our sinful nature. Që të jetojmë për natyrën tonë mëkatare. If we live according to that nature. Nëse ne jetojmë sipas asaj natyre. Which is the way of all the world. Që është mënyra se si jeton e gjithë bota. Living for self.
që jeton për veten e vet. Living for selfishness. Jeton për egoizmin e vet. Living for pleasure. Jeton për kënaqësitë e saj. Not living for the will of God. Jo duke jetuar për vullnetin e Perëndisë. We will die. Atëherë ne do të vdesim. We die spiritually. Vdesim në mënyrë frymërore. We don't have eternal life. Sepse nuk kemi jetë të përjetshme. When we leave this world. Kur largohemi nga kjo botë. And in this world. Ndërsa në këtë botë. We don't live an abundant life. Nuk jetojmë jetë me bollok. We don't live the life that God wants us to live. Nuk jetojmë jetën që Perëndia dëshiron të jetojmë. Because we're living according to the sinful nature. Për shkak se jetojmë sipas natyrës mëkatare. But Jesus didn't live according to the will of the world. Por Jezusi nuk jetoi sipas vullnetit të botës. He was tempted in every way. Ai u tundua në të gjitha format. Por nuk mëkatoi kurrë. He was never controlled by man. Nuk u kontrollua kurrë nga njeriu. Never controlled by the flesh. Nuk u kontrollua kurrë nga mishi. Not once did he yield to fear. Ai nuk u nënshtrua kurrë as edhe një herë frikës. Or lust or temptation. Apo epshit apo tundimit. But instead he walked as a son. Por kundrazi eci si bir. He was led by the Spirit of God. U drejtua nga fryma e Perëndisë. And because he suffered in our place. Dhe për shkak se ai vuajti në vendin tonë. Our sin has been put to death. Atë mëkati ynë është varrosur. The things that we would have had to do. Gjërat që ne na duhet të bënim. Because of our sin nature. Për shkak të natyrës tonë mëkatare. We no longer have to do. Tani nuk na duhet të bëjmë. We were born controlled by sin. Ne jemi lindur të kontrolluar nga mëkati. But his death was the death of our sin. Por vdekja e tij ishte vdekja e mëkatit tonë. So now we can be led by the Spirit. Kështu që tani ne mund të drejtohemi nga fryma. We can walk as sons of God. Dhe mund të ecim si bijtë Perëndisë. Because we haven't received the spirit of slavery to fear. Sepse nuk kemi marrë frymën e skllavërisë për të qenë në frikë. But the Spirit of God that makes us a son. Për frymën e Perëndisë që na bën bijë. So now we're no longer slaves. Pra tani nuk jemi më skllavër. So Jesus by sanctifying himself. Kështu që Jezusi duke shenjtëruar veten e tij. By following the Spirit. Duke ndjekur frymën. He gave us the example. Na dha shembullin. Of what we're supposed to do. Se çfarë duhet të bëjmë edhe ne. Walk as sons of God. Se si të ecim si bijtë Perëndisë. Instead of walking as slaves of the world. Në vend të ecim si skllavër të botës. So what the prophets and Moses did was for Israel. Ajo që profetët dhe Mojsiu bëri ishte për Izraelin. All of those priests. Të gjithë ata priftërinj. But what Jesus would do. Por ajo që Jezusi do bërte. Would be for all nations. Do të ishte për të gjitha kombet. He was preparing his disciples. Ai i përgatiste dishepujt e tij. For an announcement which would be made to all the world. Për një lajmërim që do t'i bëhej të gjithë botës. How he had come and done that work. Se si kishte ardhur dhe kishte kryer atë vepër. By becoming man. Duke u bërë njeri. Born of a woman. Duke lindur nga një grua. Now all the world. Tani e gjithë bota could be sanctified. Mund të shenjtërohet. Whoever would believe in him. Kushdo që beson në të. By his life and death. Me anë të jetës dhe vdekjes së tij. By his sanctification. Me anë të shenjtërimit të tij. And by his departure and exodus from his human body. Edhe nga largimi që ai bëri trupit të tij. Now everything in the world. Tani çdo gjë në botë. And everything in the nations. Çdo gjë në kombet. All powers. E gjithë fuqia. Would be judged. Do të gjykohet. And given their place for eternity. E do t'i jepet vendi tyre për gjithë përjetësinë. According to what he did on that cross. Në bazë të asaj që ai bëri në atë kryq. There was the judgment of sin. Aty ndodhi gjykimi i mëkatit. There was the victory. Aty ishte fitoria. Over all sin. Mbi çdo mëkat. And over all of the powers and enemies. Dhe mbi gjitha fuqitë. That would destroy us. Që do të na shkatërronin. Now he can separate our families unto himself. Tani ne mund t'i ndajmë, t'i veçojmë familjet tona world, për të nga bota. From uncleanness. Nga papastërtia. Not a single exception. Pa asnjë lloj përjashtimi. There is no one. Nuk është askush. Who has to be apart from his holiness and sanctification. Që duhet të ngelet i veçuar nga shenjtëria e tij. By sanctifying himself. Duke u shenjtëruar. To do the will of his father. Për të bërë vullnetin e Atit të Tij. He demonstrated his absolute uniqueness in the history of mankind. Jezusi manifestoi unikalitetin e Tij në historinë e njerëzimit. Only one like him. Se është vetëm një si ai. Was born like him. Që u lind si ai. Lived like him. Që jetoi si ai. Gave himself to the will of God. Që ia dha veten e Tij te vullneti i Perëndisë. Became obedient to God. Që u bë bindur ndaj Perëndisë, Atit të Tij. Even unto death. Deri në vdekje. He is absolutely unique. Ai është unik. There is none like him. Nuk ka asnjë si ai. He looked forward to his time. Ai mezi priste për këtë kohë. Being received up into heaven. Që të mirëpritej në qiell. The joy that was set before him. Për gëzimin që u shtrua përpara tij. That he would bring many sons to glory. Që do të sillte shumë bijë në lavdi. He's the only one that could do it.
Vetëm ai mund ta bënte këtë. All of the angels of heaven couldn't do it. Asnjëri prej angjëve që janë në qiell nuk mund ta bënte. All of the prophets and all the priests. As edhe profetët apo priftërinj. No one that's ever been born could do it. Askush nga ata që kanë lindur nuk mund ta bënte këtë. He showed himself the unique son of God. Por ai tregoi veten si biri unik i Perëndisë. Through his sanctification. Përmes shenjtërimit. His consecration to the will of God. Prandaj vullnetit të Perëndisë. And so you. Pra edhe ju, you have something unique to do. Keni diçka unike. To bring glory to God. Ti sillni lavdi Perëndisë. And it will come through you dedicating yourself. Edhe kjo gjë do të vinë nëse ja përkushtoni veten. Saying God, duke thënë Perëndi, I want your will in my life. Unë dua vullnetin tënd në jetën time. I want to do what you have chosen me to do. Unë dua që të bëj atë që ke zgjedhur për mua. The reason I was born. Arsyeja pse kam lindur. The reason you chose me before the world was. Arsyeja pse më ke zgjedhur përpara se të ishte kjo botë. The purpose you have to bring glory to God. Qëllimi pra juaj për të sjellë lavdi Perëndisë. That's what I want to do. Këtë dua të bëj edhe unë. While I live in this human body. Ndërkohë që jetoj me këtë trup njerëzor. God has a plan for you. Perëndia ka një plan për ju. Doesn't matter where you live. Nuk ka rëndësi se ku jetoni. Who your family is. Kush është familja juaj. Or what's been said about you. Apo çfarë kanë thënë të tjerë për ty. If you will surrender all to him. Nëse ja dorëzoni atij gjithçka. And begin to seek his plan for you. Edhe filloni të kërkoni planin e tij për ju. Or seeking, looking for it in the Bible. Duke kërkuar atë në Bibël. Calling for it in prayer. Duke e thën e duke thërritur në lutje. Obeying God. Duke u bindur Perëndisë. And staying with people who love God. Edhe duke qëndruar me njerëz që duan Perëndin. He will bring his will to pass in your life. Edhe kështu ai do ta sjell, pra do të bëjë që vullneti i tij të bëhet në jetën tuaj. Si të krishterë, e dim që momenti kur ja dorëzojmë jetën Jezus Krishtit është një nga momentet më të rëndësishme në jetën tonë. Megjithatë, do doja të dija edhe cilat janë disa nga gjërat nga të cilat ne ndahemi kur ja dorëzojmë jetën tonë Krishtit. First of all, së pari, it means being separate from participating in sin. Do të thotë të ndahemi për të mos marrë më pjesë në mëkat. Not being involved in things. Pra që të mos jemi të përfshirë me gjëra that are sin. Që janë mëkat. That ought to be ashamed of. Ndaj cilave duhet të kemi turp. Everybody can be doing it. Të gjithë mund ta bëjnë. I tell that to my kids. Ja u them këtë edhe fëmijëve të mi. Just because everybody's doing it. Vetëm sepse të gjithë po e bëjnë. Doesn't make it right. Nuk e bën atë që të jetë drejt. Doesn't change God's mind. Nuk e ndryshon mendjen e Perëndisë me që të gjithë po e bëjnë. If all the sheep are running and run off the cliff, does that mean that the last one has to fall too? Nëse të gjitha delet vrapojnë edhe i bien në humnera, a do të thotë kjo që edhe delja e fundit ta bëj këtë? Don't you run after them? Mos shkoni pas tyre. Secondly, së dyti, we are to be separate from those who confess that they are believers but are living in sin. Ne duhet të ndahemi nga ata që rrëfejnë me gojë që janë besimtarë por që jetojnë në mëkat. Doesn't mean that we don't love them and pray for them. A do të thotë kjo që ne nuk i duam më dhe nuk do të lutemi për ta? But we are not to spend our time. Jo, por duhet ta kalojmë kohën. And have friendship. Dhe të kemi miqësi. With people who are Christians. Me njerëz që janë të krishterë. Who are living like the world. Të cilët po jetojnë si bota. Because then we encourage them. Sepse në këtë mënyrë inkurajojmë ata. We act like it's okay. Sillemi sikur kjo gjë është normale. If I see my brother doing something wrong. Nëse shoh vllain tim që bën diçka gabim, edhe nuk them asnjë gjë. It's the same as giving my approval. Është njësoj si të jap miratimin tim. If I am silent. Nëse jam i heshtur. And I don't let him know that it's wrong and that I don't agree. Edhe nuk i them atij që kjo gjë është e gabuar dhe nuk jam dakord. I am being a party to and giving approval to his destruction. Atëherë edhe un jam pjesë e dhënies së miratimit pra për ta çuar atë në shkatërim. So we can't be entangled with relationships. Kështu që nuk mund të përzihemi në këto marrëdhënie. With believers who are compromising. Me besimtarë të cilët vënë në kompromis. Paul said it like this. Kështu thot Pali. Don't have any fellowship with a brother. Mos keni miqësi me një besimtar. Who is a fornicator or an idolater. Që është shkelës kurore. He's an idolater or a lover of money. Apo me dikë që do paranë. Or immoral. Apo është immoral. Or a liar. Apo që është gënjeshtar. Don't have fellowship. Mos ki miqësi me ta. Try to convince him not to do that. Përpiquni ta bindni që mos ta bëj këtë. Lutuni për ta. Show him love. I tregoni dashuri. But if there's no change. Por nëse nuk ka ndryshim tek ai person. Don't fellowship. Atëherë mos ki miqësi me ta. So he'll be ashamed. Në mënyrë që të ketë turp. And will change his life. Edhe kështu që të ndryshojë jetën e tij. A demand that we live differently. Pra, na kërkohet që të jetojmë ndryshe. We have to be different in our thought life. Do të jemi ndryshe në mendimet tona, mënyrën se si mendojmë. What we read. Në atë që lexojmë. Our attitudes. Në qëndrimin që mbajmë. What we mentally picture and think of. Për gjërat që mendojmë në kokë apo mendojmë. Our attitudes. Qëndrimet tona.
In our physical life, në jetën fizike, we have to be different. Duhet të jemi ndryshe. How we dress. Mënyra se si vishemi. Our physical contact. Kontaktet që kemi fizike. What we're entertained by. Me çfarë gjëra shkënaqemi apo argëtohemi. Our speech. Me fjalët që themi. All of our actions have to be different. Të gjitha veprimet tona duhet të jenë ndryshe. So our thought life. Pra, mënyra se si mendojmë. Our physical life, our bodies. Jeta fizike, trupa tan. Second, thirdly, our social life. Edhe së treti, jeta jonë shoqërore. Our friendships. Miqësitë që kemi. Our career. Kariera. It has to be conducted differently than the world. Duhet të bëhet ndryshe nga mënyra si e bën bota. Our relationship to opposite sex. Marrëdhënia që kemi me gjininë e kundërt. How we conduct courtship and dating and engagement. Se si sillemi në kohët e njohjes apo fejesës. All of those things are to be different from the world. Duhet të jenë ndryshe nga mënyra si e bën bota. And then fourthly, our spiritual life. Dhe së katërti edhe jeta jonë frymërore. When the world pays no attention to it, edhe pse bota nuk I kushton fare vëmendje kësaj. We must have a personal devotion life. Ne duhet kemi një jetë personale në devocion. Fellowship with other Christians. Duke kaluar kohë me krishterët e tjerë. With the church. Me kishën. Time in the word of God. Duke kaluar kohë në fjalën e Perëndisë. The Bible says. Bibla thot. Come out from among the world and be separate. Dil nga mesi botës dhe I ndar. Someone asked. Dikush ka pyetur. Is it okay to live together before marriage? A është mirë të bashkëtojmë përpara martesës? My wife was in a beauty shop the other day. Para ca ditësh gruaja ime ishte në një parukeri. And the lady said we should have lived together before we were married. Edhe gruaja tha që unë do doja të kishim bashkëtuar me burrin përpara se të martohesha. In years past that was never considered in Albania. Para disa viteve kjo gjë as nuk konsiderohej në Shqipëri. It was a mark of honor to the Albanian people. Edhe kjo ishte një shenjë nderimi për popullin shqiptar. That premarital relationships were saved until marriage. Që marrëdhëniet paramartesore ruheshin deri në martesë. Nations respected Albania. Kombet e respektonin Shqipërinë. For that standard. Për këtë standard që kishte. From other Balkan nations. Sepse ishte ndryshe nga kombet e tjera të Ballkanit. Listen to 1 Thessalonians 4 verses 3 through 5 about the will of God and our sanctification. Do të lexojmë nga 1 Thesalonikasve 4 vargjet 3 dhe 5 që flet për vullnetin e Perëndisë dhe shenjtërimin ton. Sepse ky është vullneti I Perëndisë, shenjtërimi juaj, të hiqni dorë nga kurvëria, që secili prej jush të ditë të mbajë enën e vet në shenjtëri dhe me nder, jo me pasion e epshi, si edhe paganët që nuk e njohin Perëndin. When couples live together, kur çiftet bashkëtojnë bashkë, the relationship doesn't start holy. Tërë marrëdhënia nuk fillon e shenjtë. And that causes a distrust and a hurt between the couple, even if they go on to get married. Dhe kjo shkakton mosbesim dhe lëndim tek çifti edhe pasi ata martohen. Some people think. Disa njerëz mendojnë. Well, we should test the relationship. Duhet ta vëmë në provë marrëdhënien. I heard one man say. Kam dëgjuar një burr që ka thënë. Don't you try on a pair of shoes before you wear them? A nuk I provon këpucët para se ti blesh? People are not a pair of shoes. Po njerëzit nuk janë një palë këpucësh. Your future spouse is not a pair of shoes to be tried on. Bashkëshorti apo bashkëshorta juaj e ardhshme nuk është një palë këpucësh të cila do t'i provoni. Hebrews 13:4 says. Hebrejve 13:4 thot. Marriage is to be held in honor among all people. Martesa duhet kryhet me nder përpara të gjithë njerëzve. And the marriage bed is to be undefiled. Dhe shtrati martesor do t'jeti pa ndotur. For fornicators and adulterers God will judge. Dhe Perëndia do t'i dënojë shkelësit e kurorës. A person is needing trust and respect. Personi ka nevojë për besim dhe respekt. It's an important part of marriage. Kjo është pjesë shumë e rëndësishme e martesës. But there's people who live together. Por njerëzit që bashkëtojnë, they're looking for a change. Kërkojnë një ndryshim. They want to experiment. Duan të eksperimentojnë. They want to have an open relationship. Duan të kenë një marrëdhënie të hapur. An open lifestyle. Një stil jetese të hapur. But this leads to instability. Por kjo çon në diçka që nuk është e qëndrueshme. It isn't a healthy marriage. Nuk është një martesë e shëndetshme. It's not even good for them in their bodies. Madje nuk është e mirë as për ta në trupat e tyre. 1 Corinthians chapter 6. 1 Korintasve kapitulli 6. Look what it says. Shikoni se çfarë thuhet. Verse number 18. Në vargun 18. Arratisuni kurvërisë. Çdo mëkat që kryen njeriu është jashtë trupit, por ai që kurvëron mëkaton kundër trupit të vet. So some people think, well, you'll be successful if you live together and see how it is.
disa njerëz thonë do të kesh sukses nëse bashkëton edhe shef se si shkojnë gjërat. But the studies show. Por studimet tregojnë that living together, që bashkëtesa, having that relationship before marriage, pra kjo marrëdhënie përpara martesës, there is more conflict in the relationship. Sjell më shumë konflikt në marrëdhënie. Than if they had waited to be married. Më shumë konflikt pra se sa po të kishin pritur për të martuar. I've heard about a girl that moved in with a guy and stayed with him 11 years. Kam dëgjuar për një vajzë që shkoi të bashkëtonte me të dashurin e saj dhe qëndruan kështu për 11 vjet. She waited 11 years. Ajo priti 11 vjet. He never married her. Edhe ai nuk u martua kurrë me të. Now, so they separated. Edhe kështu që u ndan. Now her 20s are all gone and there's less chance for children or marriage. Tani vitet e saj të 20-tat kanë ikur edhe është shumë vonë për një martesë apo për të patur fëmijë. Çfarë tragjedie. Living together before marriage is a sin. Bashkëtesa përpara martesës është mëkat. Because it violates God's command. Sepse shkel urdhërimet e Perëndis. There's four main problems psychologists say. Psikologët thonë se ka katër probleme kryesore. Living together makes it harder to break up, number one. E së pari, bashkëtesa e bën më të vështirë ndarjen. For example, if they're just dating, për shembull, nëse vetëm janë në kohën për të njohur me njëri tjetrin. And she sees something very bad in him. Edhe ajo sheh diçka të keqe tek ai ose ai tek ajo. She can break up with him easily. Atëherë është më e lehtë për të ndarë. I don't want to see you anymore. Thjesht nuk dua të takohemi më. But if you're sharing an apartment. Por nëse ndani një apartament së bashku. Sharing everything. Edhe ndani shumë gjëra. And paying the bills. Madje edhe shpenzimet. It's hard to leave. E qeras, atëherë there may be drugs, abuse. Atëherë është më e vështirë për të ndarë, edhe mund të ketë abuzime apo lidhje me drogën. Or they just know that we're not for each other. Ose thjesht e dinë që s'janë më për njëri tjetrin. But now it's hard. Por tani është e vështirë. Now it's hard to leave. Është vështirë që të largohen. And bad things happen. Edhe ndodhin gjëra të këqija. Number two. Së dyti. It increases disagreement. Kjo rrit mosmarrveshjet. Because people that are living together. Sepse njerëzit që bashkëtojnë. Some might even have children. Disa prej tyre madje kanë edhe fëmijë. Now they have all the problems of children and marriage. Tani kanë të gjitha problemet e fëmijëve dhe të martesës. Money problems. Probleme parat. Families on both sides. Familjet nga dy anët. Troubles with life and health maybe. Probleme me jetën apo me shëndetin ndoshta. But there's no long-term commitment. Por nuk kanë një përkushtim afatgjatë. When the trouble comes. Kur vijnë problemet. They're going to fight. Do të zihen. Because one says it's not my problem, it's your problem. Sepse njëri do thotë nuk është problemi im, është joti. It's not my family, it's your family. Nuk është familja ime, është jotja. Well, we're not married. Ne s'jemi të martuar. Why should I have to take all of this? Kështu që pse duhet merrem unë me gjithë këtë? When there's not that commitment. Pra kur nuk është ky lloj përputhimi, then there's going to be insecurity and instability. Atëherë do të ketë pasiguri dhe paqëndrueshmëri. I remember reading one woman wrote. Mbaj mend që kam lexuar një grua që ka shkruar. I was living with a man. Jetoja me një burr. And suddenly he said something to me about raising children. Edhe më tha diçka në lidhje me rritjen e fëmijëve. And I realized. Edhe aty kuptova. We don't share the same values at all. Që ne s'kemi as pak të njëjtat vlera. If I wasn't living with him. Në qoftë se nuk do të jetoja me të. I would have broken up right then. Do të isha ndarë me atë në atë çast. But now I couldn't do anything. Po tani nuk mund të bëja dot asgjë. I was caught. Isham zënë në gratsk. We had little children together. Sepse kishim fëmijë së bashku. What was I gonna do? Çfarë do të bëja unë? Number three. Së treti. Living together. Bashkëtesa. Can put into a person a split up and separate attitude. Mund të vendos tek një person atë qëndrimin e ndarjes. In other words, we're not married. Pra me fjalë të tjera, nuk jemi të martuar. So we'll keep our money separate, we'll keep everything separate. Kështu që ndajmë financat secili më vete, gjërat e tjera secili më vete. Just in case we do break up. Që në rast se ndajemi, i kemi të ndarë. You know, the couch is his and the fridge is mine. Pra i ndajmë gjërat, divani është imi, frigoriferi i asaj. So it's already in their mind. Pra është tashmë ky mentalitet në mendjen e tyre. Like these celebrities that make a prenuptial agreement. That she or he is only going to get so much money if we divorce. Siç janë yjet e kinemas që bëjnë kontrata paramartesore që ndajnë gjërat apo parat në rast të divorcit. Their relationship is not built on God. Marrëdhënia e tyre nuk ndërtohet tek Perëndia. And love and a trust and a lifetime commitment. Apo tek dashuria, apo tek besimi, apo tek përkushtimi jetë gjatë. And we're going to pray about our problems.
Kështu që ne si të krishterë lutemi për problemet tona. Stay together. Edhe do qëndrojmë së bashku. Until the time of death. Deri në vdekje. It's built on protecting ourselves and protecting my money and my rights. Përkundrazi, bashkëtesa ndërtohet tek këto janë parat e mia, të drejtat e mia, gjërat e mia. And you see that most of those marriages don't last. Edhe e shikoni që shumica e këtyre marrëdhënieve nuk zgjat. Finally, living together can hurt your chance of knowing if you really are a match. Së fundmi, bashkëtesa e prish mundësinë për ta njohur me të vërtetë nëse jeni bërë për njëri tjetrin. Because you don't have time. Sepse nuk keni kohë. To get to know each other. Për ta njohur njëri tjetrin. In a neutral setting. Në një ambient neutral. Before you have invested your emotions and your health and your life. Përpara se të keni investuar emocionet tuaja, shëndetin, jetën tuaj. Instead of doing that. Në vend që të bëni këtë. When you're with someone you're interested in. Kur je me dikë për të cilin keni interes. If you're thinking about marriage. Nëse mendoni për martesë. Learn what it'll be like to work together. Mësoni se si duket nëse punoni bashkë. Because I've learned having four children. Sepse tani që kam 4 fëmijë. It's like running a company. Kam mësuar që është njësoj si të kesh një kompani. You have to manage income together. Duhet të menaxhojmë të ardhurat që vijnë. Plan together. Të planifikojmë së bashku. Discipline together. Të disiplinojmë së bashku. Prepare the house. Të rregullojmë shtëpin. Take care of food. Të kujdesesh për ushqimin. Have children. Të bësh fëmijë. Support each other through health problems. Të mbështesësh njëri tjetrin mes vështirësive shëndetësore. Many tasks. Shumë detyra. Before you take on these job responsibilities together with someone. Pra përpara se të marrësh përsipër të gjithë këto gjëra me dikë. You got to know what it'll be like to face them together. Duhet të kuptoni se si do të duket ti përballoni të gjitha këto me këtë person. Here's some ideas. Ja disa ide. Plan a day together. Planifikoni së bashku një ditë. And do areas where you work together. Edhe bëni gjëra në të cilat bashkëpunoni së bashku. For example, plant some trees for one of your two parents. Për shembull, mbillni një pemë për një nga prindrit tuaj. Or go and clean their house for them. Ose shkoni e pastroni shtëpinë e tyre. The lady says, "Well, no guy would do that." Por goca tonë, kush është ai burr që i bën këto gjëra? If he really wants to marry you. Por nëse ai dëshiron vërtet, he will help your parents. Të martohet me ty, atëherë do ti. He will help you. Ndihmoj prindrit tuaj. Go help his parents. Edhe do të ndihmoj prindrit e vet. See if you can work together. Pra, shihni se mund të punoni së bashku. Does he or she blow up in anger? A shpërthen nga zemërimi ai ose ajo? If they're interrupted? Nëse i ndërpres dikush? If the job doesn't go perfectly? Apo nëse puna nuk i shkon vaj? If it's too difficult? Nëse është shumë e vështirë? Then maybe you need to wait. Atëherë ndoshta duhet të prisni. And you or him? Edhe ti apo ai? Or her or you? Ajo apo ju? Need to take more time. Duhet të merrni më shumë kohë. To work on our patience. Të punoni me durimin tuaj. To learn how to do things for others. Të mësoni të bëni gjëra për të tjerët. Learn about relationships with that person. Të mësoni rreth marrëdhënies me atë person. Read a book together, take a class. Lexoni një libër apo bëni një klas, një kurs. Go to church. Shkoni në kishë. Go to a retreat. Shkoni në një fundjavë. Volunteer. Jepni kohën tuaj për si vullnetar. See how you both react. Shikoni pra se si reagoni, që të dy. Try a new sport or a hobby. Provoni një sport të ri. See if you have a similar interest. Shikoni pra nëse keni interesa të përbashkëta. How does it work when you do something new under stress? Si funksionon kur bëni diçka të re nën presion? These are all things you can do. Të gjitha këto janë gjëra që mund t'i bëni. Living together. Mund t'i bëni pa që nevoja të jetoni së bashku. But to get to know one another. Por, i shërbejmë për të njohur njëri tjetrin më mirë. I helped my wife in Kosovo to apply for a college scholarship in Canada before we were ever married or engaged. Përpara se unë të isha i martuar apo i fejuar me gruan time, ndihmova atë që ta aplikonte për një shkollë në Kanada. She needed to do it in English. I duhet që ta bënte këtë në anglisht. So I helped her with the English. Edhe unë ndihmova me anglishtën. It was to do something. Pra ishte për të bërë diçka. Another idea, babysit together. Një tjetër ide është të mbani një fëmijë. If you're going to marry somebody. Nëse do martoheni me dikë. It's good to see how they react to children, isn't it? Atë është një ide mirë të shikoni se si do të reagojnë ata me fëmijë apo jo. Take care of a relative's children for a day. Pra mbani fëmijën e një të afërmit tuaj për një ditë. How can we do these kind of things? Si mund t'i bëjmë këto gjëra? To get to know one another. Për ta njohur njëri tjetrin. God wants us to know one another. Perëndia dëshiron që ne ta njohim njëri tjetrin. Pray about the person you're going to marry. Lutuni për personin që do të martoheni. God has someone special for you. Perëndia ka diçka të veçantë për ju. Do it God's way. Bëjeni sipas mënyrës së Perëndisë. Get good premarital counseling.
merrni këshillim paramartesor. Pray together, read the Bible. Lutuni së bashku, lexoni Biblën. Take it slow. Merrni ngadalë. Know one another. Ta njihni njëri tjetrin. Don't involve the physical. Mos përfshini pjesën fizike të prekjes. What you need to know is the mental and the emotional and the spiritual. Ajo që duhet të dini është pjesa mendore, emocionale dhe frymërore. You need to know the things that are important and the values. Duhet të njihni gjërat që janë të rëndësishme dhe vlerat. Dear God, you are the author. Perëndi I dashur, ti je autori. Of all that is good. I gjithçka e të mirë. In the beginning. Në fillim. You created a beautiful world. Ti krijove një botë të bukur. When you separated the light from the darkness. Kur ndave drita nga errësira. And the waters in the sky from the waters in the sea. Dhe ujrat në qiell me ujrat poshtë. So that the earth could be fruitful. Që toka të ishte e frytshme. So that everything could grow. Që gjithçka të mund të rritej. And then you made a man and woman. Pastaj ti krijove burrin dhe gruan. And you put them together. Dhe I vendose bashkë. Lord, we ask you to sanctify our lives. Zot, ne të lutemi që të shenjtërosh jetën tonë. Separate the light and the darkness in us. Të ndash në ne dritën nga errësira. That we may be worthy. Në mënyrë që të jemi të denjë. Of someone very special. Për dikë shumë të veçantë. Do something also in their life. Bëj gjithashtu diçka edhe në jetën e tyre. Our future spouses. Për bashkëshortin, bashkëshorten tonë të ardhshëm. That they may be worthy of us. Që edhe ata të jenë të denjë për ne. That we may be a pure person set apart to God. Që të jemi një person të pastër, të veçuar për Perëndin. Given to another person just like that. Edhe që u jepemi një personi që është po ashtu njësoj. You put Adam and Eve together, Lord. Perëndi vure bashkë Adamin dhe Evën. You loved them. Dhe I deshe ata. You gave them many things. U dhe atyre shumë gjëra. And you gave them rulership and glory. U dhe atyre autoritet për të sunduar dhe lavdi. So you're desiring to do. Kështu ti dëshiron. In our lives. Që të bësh edhe në jetën tonë. In your church. Në kishën tënde. And in your family. Dhe në familjen tënde. I bless the listeners. Bekoj dëgjuesit tanë. Give them a big vision. Jepu atyre një vizion të madh. What they can be. Të asaj që mund të jenë. As they walk with you. Ndërkohë që ecin me ty. Separate themselves. Ndërkohë që ndajnë veten e tyre. Receive your glory. Që marrin lavdin tënde. Walk as sons and daughters of God. Dhe që ecin si bijë dhe bija të Perëndisë. And receive the inheritance you have for them. Dhe që marrin trashëgiminë që ti ke për ta. Do it in all of our lives. Bëj këtë në të gjithë jetën tonë. In the name of Jesus Christ we pray. Në emrin e Jezus Krishtit ne lutemi. Amen. Amen. Koha ecën shumë shpejt, miq, dhe si pa e kuptuar, kemi mbritur në fund të programit tonë për sot. Nëse dëshironi të dini më shumë për këto që kemi diskutuar sot, apo edhe për programet tona të mëparshme, ju inkurajojmë të na shkruani dhe gjithashtu, nëse mendoni se dikush ka nevojë të dëgjojë mbi këto tema, mund t'i gjeni programet Familja Sot në YouTube e t'i ndani ato me atë person. Ju falenderojmë që na keni ndjekur dhe deri herë në ardhshme ju urojmë një javë të bukur e të mbushur me bekimet e Perëndis. Miru dëgjofshim. Ndim praktike për gjithë familjen tuaj nga fjala e Perëndis. Çdo të premte, ora 12:10. Këtë program mund ta ndiqni online në faqen tonë YouTube, Radio Shtat Albania. Familja Sot.